Dhe shumë, shumë, shumë që ta kemi një këndim nga Ana juaj këtu në studio bashkë me Arbrin. Atëherë besoj për publikun me shumë kënaqësi një refren nga kënga Shibje në Tiranë. Njëkohësisht falenderoj shumë edhe për kohën që ishe sot në studio. Faleminderit, ishte kënaqësi. Fitnet e tua do të na rikthejnë në studio A, super hitin e famshëm Shibje në Tiranë. Faleminderit shumë, shumë, shumë zënja fitente që ma bët qefim, faleminderit edhe Arbrit. Ishte shumë knaqësi. Miqtë dashur, do të vazhdojmë marketingun, kthehemi pas pak në studio A me diçka tjetër.